Futbolli Shkodran ndodhet në një nga momentet më kritike të saj, sepse rënja vllazërisë nga Superliga ka krijuar një shqetësim shumë të madh tek gjithë sportdashit. E në këtë krizë rezultatesh për ekipin e mbar ato të Akademisë Vllaznia vazhdojnë të thonë fjalën e tyre, ashtu siç kanë bërë gjithmonë. Njëri prej tyre, ai 17 vjeçarëve, ka siguruar dalje në finale dhe është vetëm një hap larg fitimit të titullit kampion. Ky është verdikti ndeshjes gjysmëfinale të luajtur pasdite së dieshme ndaj Flamurtarit në kryeqytet. Vllaznia U17 ka parazuar 0-0 kundër Flamurtarit në kohën e rregullt dhe atë të shtesës, duke detyruar me pas futbollistët të dy ekipeve të drejtohen gjuhës së 11 metrave. Nga pika e parë kanë qenë Shkodranët ata që u treguan më të saktë, duke fituar në shifrat 4-3, duke shkuar kështu në finalen e kampionatit U17, ku do kenë përballë Besën. Nga 5 penalltitë ekzekutuara për futbollistët Shkodran ka humbur vetëm një Muliu, ndërsa kanë shënuar Shimaj, Barbullushi, Peku dhe i fundit ka qenë Mali. Ai ka treguar i saktë në gjuhën dhe i ka dhënë fitoren vllaznisë U17, duke e kaluar atë në finale. Në ndeshjen tjetër gjysmëfinale, Besa po ashtu barazoi 0-0 ndaj Tiranës. Përzin gjithashtu kaluan me anë të penalltive, ku fituan 4-2 përballë Bardhëbluve. Vllaznia dhe Besa do diskutojnë fitoren në kampionatin U17 dhe duket paradoks pasi dy ekipet e para tashmë do jenë pjesë e kategorisë së parë, ndërsa tek moshat arrin të shkëlqejnë dhe të fitojnë. Ndeshja finale mes këtyre dy ekipeve do luhet ditën e martë në orën 17 në stadiumin Selman Sermasi dhe padyshim që Kuqe Blu, të drejtuar nga trajneri Shejani dhe Zmiani, do kërkojnë fitimin e titullit kampion.